Problema e ullirit është bim shumë vjeçare. Origjinën e kanë mesdhëu lindor veçanërisht mes anës së Turqisë dhe Sirisë. Sot ulliri është i njohur dhe i përhapur në të gjithë rrugëzimin toksor e nuk mund të mungonte as në zonën e Dumres, ku si përfaqet e mbjella, zënë një hapësirë të gjerë të zonës son. Kultivimi i ullirit është një nga kulturat kryesore të zonës son, i cili ka marrë një zhvillim të rëndësishëm kohët e fundit. Si çdo bim tjetër, edhe ulliri ka nevojë për përkujdesje për të dhënë një prodhim sa më të shëndetshëm. Kushtet klimatike nuk kanë qenë në favor të kësaj kulture, gjë që ka ndikuar edhe në kryerjen e shërbimeve në kohën e duhur, ku i ftohti ka dëmtuar degët e ullirit, duke rrezikuar jo vetëm prodhimin, por edhe tharjen e tyre. Të dashur telespektues të Belsh TV, ne sot kemi ardhë në fshatin Hardhi të bashkisë Belshit, bashkë me grupin e xhirimit, në fermën e Veli e Lezit. Pasi kemi marrë informacion nga fermerët, që kanë një shqetësim shumë të madh për tuberkulozin e ullirit. Dhe ne kemi ardhur të verifikojmë dhe të marrim dhe informacionet nga fermerët në vend me qëllim që më vonë të bëjmë një takim ku të ftojmë dhe pedagogët të Universitetit Bujqësor që janë më ekspert për se, dhe të Institutit Ullirit Vlorë që janë më ekspert për sa i përket këtij problemi. Atë Zoti Veli, ju na keni informuar vazhdimisht për shqetësimet që keni patur. Atëherë si është gjendja e ullinjës? Tashti ullirin që neve bëm krasitje para si e mblodhën, para vitri, nuk u krasit e shumë rënd, një krasit në duri bëm, po në bas janarit filloj një ftoti math edhe ra borë. Kjo dë bora në dha një shqetësim të math se na i thavi komplet biset e rinjë. Gjatë të tharjes bisit e rinjë që u thanë, në kohën e pranverës, aty ata filluan një loj kanceroze, disa burës mëza në për ato krasit, edhe u kryuti kancerozë, komplet pjesa e ullirit për qarkë. Edhe të gjitha këto që ka kap bora, edhe këta që e kanë tharë janë me kancerozë, janë komplet të thata. Atëherë si pas qërë është të më thënë, kjo ka ardhë si rëdhoj e temperaturave të ngurta. Nga temperaturat e ftohta, nga temperaturat e ftohta, edhe bora që ra nejti 2-3 dit pa u shkrir, edhe ajo e dëmtojti edhe më shumë. Po, atëre, të dashur të rishikus, ne këtu jemi në i parcel, edhe do të shovim dhe konkretisht, dhe më thënë, infekcionet që janë. Po, unë kam i pyetje kështu, Veli, dhe më thënë, qarë variteti, se ti kultivon disa varietete, qarë varieteti të shprekun më tepër nga ky? Më tepër? Në më tepër, ky varieteti koronec, i thomë neve, që nuk e përballon të dot. Esh frëntoj, eshte kalamani, ata janë më ndryshe. Mund të këtë kapër një degë edhe shumë pak. Si pas te, përse ky nuk ka qenë rezistent? Nuk eshte rezistent, se me thëmë të drejtë, lëkura këtia eshte akoma me hull, edhe nuk e përballon do të ftohtin. Kurse këta varietetet e tjera e përballojnë. Ata e të shikojmë konkretisht, dhe më thonë, një bim ulliri. Ja këtu ku kemi, do në kjo është varieteti koronek, ja ku kemi, do më thonë, tuberkulozin, i cili këtu ka infektim shumë të madhë. Të gjitha degët, ose degzat, janë të infektuar nga tuberkulozi. Komplet, majet e hola. Ja. Majet e hola janë. Po. Kjo si biqim kanceri kjo. Po. Pra kjo është kanceroze, do më thonë, po, ne e quajmë në gjuhën shkencore, po ne e quajmë në gjuhën shkencore tuberkuloz. Është një sëmundje bakteriale. Po. Tani ka prekur kryesisht koronegun. Po më vonë prek edhe. Më vonë mund të prek edhe frantoj. Po. Dhe këto do të degradojnë pasaj, se s'kanë që bëjnë, kjo se është, tjetër, kjo nuk luftohë. Kjo shumë ikën, kjo lëjë smundje, ikën edhe përmjet gëshorës. Gjatë krasitës që i bëjmë neve, këtu, ku është me, ku është kanceri këtu, me këto gungat që, po të presim me të gëshorën, dhe më ke një ulli tjetër, kjo lëjë smundje do kalojnë dhe kjo ulli tjetër prapë. Se është një smundje njitëse, kjo, është një lëjë smundje njitëse. Atër të dashur të reshikus. Unë besoj se, do më thonë, varieteti koronek nga kontrolit që kam bërë ka prekje më të madhe se sa varietetet tjera. Atëherë unë i them si specialist që jam, na informoni
domethën për infeksionet që keni, për shkallën e infeksionit që keni. Atëherë do shohim dhe ullin e tjerë. Vazdojmë të kontrollojmë. Më i dëmtuari është varieteti i quajtur koronek, i cili përdoret kryesisht për prodhimin e vajit. Fermerët janë të shqetësuar, pasi sipas tyre nuk ka një kur, ku e vetmja zgjidhje është prerja degëve të dëmtuara, duke limituar përhapjen e kësaj sëmundje. Për sa i përket varieteteve të tjera si frontoi, licino, janë më rezistentë ndaj të ftohtit, duke lënë jashtë rrezikut të prekjes nga kjo sëmundje. Megjithëse bimet me origjinë mesdetare janë zakonisht shumë rezistente ndaj dëmtuesve dhe sëmundjeve, ndonjëherë ato nuk mund të bëjnë shumë kundër disa mikroorganizmave. Për shembull, tuberkulozi PMS ullirit është një problem gjithnjë më i shpesht. Tuberkulozi PMS ullirit është një sëmundje shkaktuar nga bakteret e cila hyn në bim përmes plagëve të hapura. Sa po të mbërri atje, ajo fillon të shumohet shpejt, duke shkaktuar tumore, lytha ose rriti që formohen kudo, në trungje, gjethe, dek, futa, madje edhe në rrënjë. Pra këtu është një infekcion shumë i lartë. Mi fjallë. Pra, që ke fillimi kësaj degës, pra kjo degë, sepse degës e janë këto tjerat, që ke fillimi kësaj degës, kjo është infektuar e gjithë. Kjo gradualisht dhe vitë duke u tharë. Dhe më thonë, organet e të ushqyrit, lëvizet në për tupat e ujit e lëndëve minerale nuk kam për të funksionuar. A kjo është një infekcion shumë i rëndë. Ja, ka filluar që të thahet. Thahet komplet bisku. Bisku. Do të dezinfektohet vendi i gjithë me qëllim që mo keni. Se është një smundje nisë kjo. Por në fakt domethënë duhet që ta trajtojnë të gjithë fermerët. Sepse në qoftë se nuk ta trajtojnë të gjithë fermerët, atëherë kjo përhapet. Përhapet. Kjo infekton tjerat nëpërmjet ujit, nëpërmjet erës. Kështu që është e nevojshme trajtimi i përgjithshëm i ullinjshteve. Se ne jemi një zonë që kemi sipërfaqe të konsiderueshme me ullin, domthonë mbi 1500 hektar. Po. Edhe hardhia ka shumë sipërfaqe, ka 100 hektar e sa, domethënë, të mjellur me varietete. Dhe kryesisht sipas informacionit që kemi rreth 30% është mjell me koronek. Pa tjetër. Me varietetin koronek. 7% e kemi koronek. Pra kjo përbën një shqetësim për fermerin. Mu ka ditë që vinë fermerët me degë në dorë për të me treguar, dhe më thonë, këte. Edhe unë kam vrojtuar në të gjithë Dumren ka infekcione në këte gjë. Atëherë, të dashur të rishikues, vazhdojmë, shohim edhe disa bimë tjera për të kaluar në një parcelë tjetër. Në çdo rast, gjëja më e mirë është jo vetëm parandalimi, por edhe zgjedhja e ekzemplarëve që janë të shëndetshëm. Kështu do të jetë shumë e vështirë për ta që të sëmuren. E vetmja gjë që mund të bëjmë është të jemi të informuar për simptomat e tuberkulozit të PMS ullirit në mënyrë që të veprojmë në kohën e duhur. Simptomat e tuberkulozit paraqiten të tilla si ngadalësimi i ritmit të rritjes, rënja parakohshme e gjethëve, lëshimi i luleve, reduktimi i prodhimit dhe cilësisë së frutave në raste shumë të rënda deri në tharje. Ktu kemi një varietet frantoi i cili këtu tek veliu nuk është prekur. Në mezin e këtyre është, por nuk është prekur. Reziston. Pra është më rezistent, siç duhet. Reziston më shumë nga kroniku. Për këtë lloj pune. Pra janë afër. Por
por që nuk ka infekcion. Edhe një varietet koronek, po që nuk është prekur. E ka rizistuar. Po ma do menjë se edhe varieteti koronekut që është prodhuar Shqipëri dhe që është një pjesë në shmarë dhe nga Greqia, po. Janë varietetet të ndryshme, pra... Rezistojnë atë pra, një marga jashtë. Pra kjo është një koronek, po nuk ma do menjë se është një edhi varietet me ata që është prekur. Po. Për të dojë punë. Të dashur të rishikus, ne kemi hartuar një program në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor për të verifikuar radhë parë, për të verifikuar gjendjen e ullinshtave në zonën e Dumres, do më thonë sa rroj kemi, sa hektar janë të infektuara, duke kriju një grup pune, dhe pas kësaj, masi të marrim të lloj informacioni, atëherë do të bëjmë një takim me fermerët, ku do jepen udhëzime, si që thash, dhe specifike, se çfarë do bëjmë për këtë shqetësim që kanë fermerët. Se fundi, do më thonë, ulliri në Dumre, po është kultura bazë, kultura kryesore, nga cilat fermeri merë të ardhra. E ka braktisë duhanin, ulliri dhe bi medicinali janë dy kultura për cilët kene ushqemi. Dumreja merë të arda ushqet manë vetën, po themi, dhe më thëmë, në këtë. Bja këtu jemi tek një bim e cila është prekur rënd nga tuberkulozi. Dhe si që thamë edhe atje lartë, që në rrasë se nuk do merën masa luftimi dhe parandalimi, atëre ullin do të përfundojnë në këtë lloj forme, në këtë tharje, ja shifet edhe qarja e lëvorës, e lëkurës së ullirit. Ja, këtu jemi pra një bime, varietet koronek, po që nuk ka preke dhe ka një prodhim të bollshëm. Kjo të regon se të jo të gjithë koroneket janë i njëti koronek për këtë lloj punës. Edhe fitanishtet gjatë shërtimeve kanë marrë kalema nga varieteti koronek, po që kanë qenë të ndryshëm. Për të ardhur në ndim, agronomi Shefqit Hysa, në bashkëpunim me fermer të ndryshëm dhe Universitetin Bujqësor të Tiranës, kanë hartuar një program për të verifikuar gjendjen e ullishteve në zonën tonë. Pas këti programi, pritet të zhvillohet një takim ku do të jepet udhëzime fermerëve se si të veprojnë në këto raste. Shqetësimi nga natyre është i madh, pasi ulliri është kultura bazë, nga të cilës shumica fermerëve sigurojnë të ardhurat e tyre. Të dashur të rishikus, si që dhe në ndoqët, ne sot ishim në fshatin Hardhi të bashkisë Belshit, në një ullinshte të fermerit Veli e Lezi, ku pam që ka infekcion shumë të lartë nga tuberkulozi. Tuberkulozi ullirit, që është një sëmundje e rrezikshme bakteriale. Ne i bëjmë thirrje fermerve që t'i vrojtojnë ullit dhe për këto shqetësime t'i informojnë edhe drejtorinë e bujqësisë Elbasan. Të dashur të rishikues, faleminderit që na ndoqën, miru pafshim, shihemi në emisionin tjetër.